mirë të bënë. Okej, ke për të mbërë ti? Unë kam bëllë lëmë, pas ke kënë deshëm mëra më hirajtë. Kam bëllë lëmë të lëmë. E më mirë sa shumë më dukë, sigur ke për dhëmbët. Po ja, më i ta marë, së sa e malë, e kam balam, thotë. Se duket, ha? Jo duken, o geri po, edhe fakt, do vija synset e saldimi, ta që të bardha i ke. Në fakt, Fjoral, nuk ishe nërmen me i baka që barla, po... Po mi ka bo aq barla, sa që në Shkodër kanë fillu të kryu boja gjit e barla Gerhardit, kur lynë. Ose italian, Bianco di Gerardo. Po mirë, ma, po pse i bërë, më geri? E disat bukura i kisha të dhëmë të tuar, kështu si kokra misri. Një djegur, një zverdur. I bona me kjeroj, që këta që i dalin televizor, ditën e parë, ditën e dytë bëjnë lamë, ditën e tretë bajnë kangë, ditën e katër t'i gjinë Dubaj. Alla, më fa mama, kur ti ke 2 vjetë si den televizor, mos me i bo ti, mos ngellë kërkush pa lëmë ngoj. O Geri, po, tani që bërë dhëmbët këngën, kur do t'a bësh? Se a vlen me Fjeral me bo kangë. Pa pse, o Geri, se a vlen. Po janë bojt tanë këngëtarë, më i ta marrë shotë a lanqë. Nuk për një gjënë me me thonë, u bo tjetëri elektricistë, roba qepë. Shkënstar, vetëm këngëtar me i da marrë shëtë alënëse. Po pra ne nuk në dënë Europa e lëbotane, se me shku tanë këngëtarë, tanë lënë këngëtarë dhe ty në papunë me i firel. Mas ne vetëm ta që japin lajme s'kanë bë këngë. Se edhe këta që japin motin kanë fillu të kënu. O? Po, si? Për shembull. Hajde ma të rega. Era dhe fry me 10 km në orë, në zonët malore dhe bje pak borë. Në bregdet, valzimi të të balë, ta në bërë këngëtarë veç geri me t'i polë. Ja vlen me... Pra ne, unë them, duhet me hikë nga këmë vend. Po, shëtë mollin zotë, allo t'i hikë, sa i ere, unë për vetë dhe hiki. Po, më lërë mua t'i po, ti vetë nga dhe hikësh. E për, ta, Dubaj, si gjithë shqiptarët. Po, kush merë mund Dubaj me Fjeral? Unë, kër isha e vogën, nuk meshim veli pojë, se tre me peshku. Geri, po, kam një pyetje tani. Po, si tre me peshku. Jo, jo. Ti pa pun. Po. Ku i gjete legët për të bërë dhëmbët? Një këtu është sekreti jem. Ha. Se unë një rësht lapsit, si ka shku kërkujt menë. Sigur, letë postime me baun. Nga 1 euro? Letë euro. Jo, me letë lëmë. E, po, më ka të dëshu jetë afiraj. Ashtu, a? Për para nuk i plasë të kërkujt për mund shkoder. I tash gumzhin të në Shkodra, a ke marrë vesh, ka bagiri lamë, ka bagiri, do një geri, tha bukur lamë të kërë, sa flet me Fjeralë. E di si të shkëllqenë, o Geri, si abazhur anek si të shkëllqenë. Po pra, po më hadhin se nga që janë si abazhur, më të bjenë punë mujtë patura dritave. O Geri, pa edhe një gjëtë fundit. Po. Se këtu ta qaj halin tani. Me farat si doja bësh. Se zbesoj se ha do tani që ke faseta. E ka i këtë keqe. E ka. Ka të mirën që i banë qefin botës, po vetës nuk e banë datë qefin. Si doja bësh tani? Kom një apë që s'haj fara Fjeral, por e kam gjithë zhjiljen. O, hajde da të gjojmë njerë. Ka marë fara me cilë, e bëjmë e sërumë. Tak, Allah. Fara me cilë, no? Po. O, Geri. Mos vdek shkur, Ogeri. Po, Lemnes, bosh me ty. Do të kalojmë tani tek një tjetër numër. Besoj që Amerika është prezente kudo këtu në Shqipëri në forma nga më të ndryshmet. Ndërsa shqiptarët në Amerikë, të paktën këtu në Portokallinë, kemi vendosur që përfaqësohemi në mënyrë dinjitoze me ata të dy. Kush janë? Rezmia. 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 Rezmia.